mi pastrodhëmet në mëngjes gjithmonë, gjatë ditës, edhe mbrëmje para? Para gjumit. Me sloganin për dhëmbë të shëndosh dhe me këshillat për shëndet të mirë të dhëmbëve, e nisin vizitën fëmijët tek stomatologu i tyre, Gjeladin Ujkani. Këta nuk hezitojnë edhe të tregojnë se shumë përmbahen atyre. Duhet mi pastru gjithë dhëmbët gjitha si përfaqet, apo edhe gropat. Rëndësi këtu ka edhe dëshira për të realizuar procesin e kontrolës.